Është emisioni i parë Djela Vlen për vitin 2024. Është atë si harxojnë porët deri me dytën. Sa del rroga me një anar, avullohet. Lule që këpusin, o bobo, lule që këpusin, o. Emocionohet publiku, pavarësisht se si këndojmë ne, ata prap janë të emocionuar. Vetë emri që është i Nexhmi Pagarushës na detyron me kënu këngë ta më të mirë, fillta Shqipe. Talentin kur e ke shumë pak duhet punë dhe disiplinë. E dashuroj muzikën popullore, është diçka që më flenë shpirt. Ne shqiptarët kemi fat që kemi stilin. Tekstin e parë, nëse nuk gaboj, ata ka shkru Yldri Mani, apo? Edhe baba e ka pa që jam për këtë punë dhe më ka thonë grahi. Lunet bukra nga Tirana, na i mushru dhe të plët me. Kur je një blogere e mirë, je influencere, sepse ndikohen njerëzit. Kom qef me undimu tjerve dhe unë ma ndim prej diku tjetër. Në këtë rubrikë kemi vendosë të sfidojmë njëra tjetërën. U djege. Jo? Shumë e mirë, apo.